Atëherë fillimisht ju falenderoj që jeni pjesë e kësaj deklarate për mediat. Është me rëndësi të kuptohet që procesi legislativ që ndodh në këtë godinë, pikërisht në kryesinë e kuvendit, duhet të jetë në zbatim të rregullores dhe në zbatim të procedurave që ka vendosur legjislatori. E them këtë sepse procedura në kuvend është po aq e rëndësishme sa edhe thelbi i çështjeve. Në rast se ne nuk zbatojmë procedurën në mënyrën se si duhet thirrur komisionet, në mënyrën se si duhet diskutuar çështjet në komisione, për të çuar ato në pas në seancën plenare, dhe produkti që shkon atje do të jetë aq i palishëm sa edhe i pa konsultuar me gjithë grupet e interesit. Kjo konferencë sot bëhet pikërisht për të denoncuar një akt të fundit të kuvendit të Shqipërisë, kur bëhet fjalë për ligjin për disa ndryshime në funksionimin e Akademisë së Shkencave, një ligj që unë e kam denoncuar dhe më parë si një ligj i bërë me porosi, si një ligj i bërë për të shërbyer interesave personale të kryetarit të Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi për të marrë një mandat të dytë. Ligji ekzistues për t'ia u rikujtuar i ndalon Skënder Gjinushit dhe kujdo qoftë kryetari akademisë që të marri dy mandate radhazi dhe sigurisht që ndalon këdo qytetar akademik të Republikës Shqipërisë që të vazhdoj të jetë kryetari akademisë mbi moshën 75 vjeç, ku ligji për Akademinë e Shkencave i ka vendosur një status tjetër akademikëve mbi 75 vjeç dhe ata bëhen akademik emeritus. Pikërisht këto dy ndryshime kërkon ky ligj i sjell me shpejtësi nga dy deputetët Koçi Beqiraj në kuvend. Kërkon që të hiqet fjala radhazi, pra të lejohet të merret një mandat i dytë radhazi dhe jo radhazi siç e kishte ligji dhe të hiqet mosha e ndalimit 75 vjeç për kryetarin e akademisë. Dy ndryshime në fakt që janë antiligjore, janë antikushtetuese, po për cilat unë sot nuk dua të hynë në thelbin e çështjes, sepse do të jetë pjesë e diskutimeve në komision, por arsyeja që jam këtu është sepse po bëhet gjithçka për të ndaluar që Komisioni i Edukimit të arrit të dëgjoj grupet e interesit, palët e interesuara, siç e kërkon rregulloria. Dhe një nga akademikët e nderuar, profesor Artan Fuga, e ka kërkuar me një letër zyrtare dhe ka shprehur qëndrimin e tij duke evidentuar shkelje të ligjit, shkelje të kushtetutës në këto ndryshime të reja ligjore dhe ka kërkuar të jetë pjesë e dëgjesave të Komisionit Edukimit. Duhet nënvizoj që këtë ja lejon rregulloria e kuvendit. Pra nuk është ndonjë nder që kërkohet nga askush. Është rregulloria e kuvendit që përcakton që do duhet të dëgjohen palët e interesuara. Do duhet dëgjohet vetë Akademia e Shkencave, meqense bëhet fjalë për një ligj për Akademinë e Shkencave, do të ishte udhës Skënder Gjinushi që i ka porositur këto ndryshime të vinden kuvendit, dhe të tregonte edhe marrëdhënien e tij me deputetët dhe si u porositën këto ndryshime. Do të vinte profesor Artan Fuga, do të kishim mundësi relatorët, për cilët unë jam një nga relatorët e opozitës e këtij ligji të diskutonin dhe të flisnin, dhe do të kishim mundësi propozusit, sigurisht i përgjigjeshin pyetjet dhe të flisnin. Çfarë ka ndodhur që unë dua të denoncoj? Ne na ka ardhur një njoftim ku është paracaktuar që me datë 6 korrik, pra pikërisht pas nesër, do duhet që të kalojë në seancë plenare ky ligj. Pra ky ligj për të cilën komisioni ende sot që ne flasim nuk ka vendosur kalendarin se kur do shqyrtohet, ky duhet miratohet në seancë plenare me datë 6 korrik pas nesër. Pra e vetmja ditë e mundshme që mund të gjykoj komisioni për të vendosur diskutimin është dita e nesërme. Dita e nesërme është e vetmja ditë që i kanë lënë mundësi që të diskutoj komisioni. Por dhe dita e nesme është e palishme si pas regulore, sepse unë do t'ju citoj të gjitha nenet që shkenen të regulore, sepse është me interes publik të kuptohet procesi legislativ. Pra kjo është draft kalendari, kërkohet që ne sot në orën 11 të mlidhemi për të miratuar kalendari, ndërko kalendari na e pas kanë miratuar fuqit tjera të mbi natyrshme, që na thonë me datë 6 ju keni seancën plenare ndryshimet e ligjit për Akademinë e Shkencave. Çfarë thot procedura parlamentare dhe
Çfarë thot dhe kryetaria e kuvendit, e cila i ka dërguar dhe një letër akademikut Fuga, për cilën unë do t'ja vë në dispozicion. Rregulloria e kuvendit në nenin 32 vet thot: Mbledhjet e komisionit thirren nga kryetari i tij, ato mblidhen me kërkesë të kryetarit, të antarëve dhe diskutohen në mbledhje për çështjet që do të miratohen. Pra, mbledhjet nuk na vendos dot as konferenca e kryetarëve kalendarin, as kryetaria e kuvendit, as kush, por i vendos kryetaria e komisionit. Neni 36 i të njëjtës rregullore thot: Detyrimin për seancat dëgjimore publike, atë që po kërkon akademiku Fuga, atë që unë mbështes publikisht. Seancat dëgjimore publike, komisioni thot, organizon seancat dëgjimore publike me antarë të Këshillit të Ministrave, me përfaqësues lartë institucioneve shtetërore ose publike, me ekspert, me përfaqësues të shoqërisë civile, me përfaqësues të grupeve të interesit, por edhe grupime të tjera të interesuara. Akademiku Fuga është grup interesi, është pjesë e asamblesë së Akademisë së Shkencave, e cila preket nga këto ndryshime ligjore që kanë sjellë deputeti Koçi dhe Beqiraj në kuvend. Aq më tepër që kryetaria e kuvendit në një letër me numër protokolli 1063, datë 24/3/2023, i ka dërguar përgjigje akademikut Artan Fuga. Pra, letra është po aq publike, dhe i thot që ju do të dëgjoheni sepse kështu e kërkon rregulloria. Pra, edhe zonja Nikolla nuk është duke bërë ndonjë favor përveç se po citon rregulloren e kuvendit që ne kemi për detyrë që ta zbatojmë. Dhe thot, mbështetur rregulloren e kuvendit, komisionet e përhershme organizojnë seanca dëgjimore dhe kujdesen që gjatë këtyre seancave të shprehen dhe të dëgjohen të gjitha palët dhe grupet e interesit. Gjë që cilët po minohet nga interesi personal i nënkryetarit të komisionit Petro Koçi, që është njëkohësisht edhe propozuesi i ligjit, pra është një konflikt interesi se s'mund të vendosë ai që të heqë kritikën e ligjit që ka propozuar ai nga komisioni ku ai është nënkryetar dhe po them qeverisë atë pjesën e vogël të majoratës që në fakt është pjesa me vota më shumë në komision, por që në këtë rast nuk është, dua të sqaroj, rregulloria nuk e çon këtë çështje në votim. Pra nuk është çështje numrash. Rregulloria përcakton si duhet të veprohet në këto raste. Çështja e numrash është e miratojnë apo jo. Aty kanë të drejtë ata ta miratojnë apo jo, ne nuk i kemi kartona. Por diskutimi është e drejtë qytetare, është rregullore e kuvendit dhe nuk mund ta zhbëjmë dot dhe ne do ta mbrojmë deri në fund sepse është detyrim jon si deputet. Neni 38 vazhdojmë për të thënë se sa nene janë shkelur. Neni 38, siç u thash, unë jam relatore e opozitës thot. Mendimi i relatorit apo relatorëve, sepse ka dhe majoranca, për çështjen duhet të jepet me shkrim dhe si rregull 3 ditë para datës së caktuar për të shqyrtuar në mbledhjen e komisionit. Pra, relacioni në komision duhet të shkojë të paktën 3 ditë para shqyrtimit në komision. Si mund të shqyrtohet nesër dhe si duhet të ishte çuar relacioni të paktën të premten, në rast se duhet futet nesër dhe të kaloj pas nesër në seancë. Pra, është shkelje flagrante e rregullore së kuvendit. Po ashtu, neni 70 i rregullore së kuvendit thotë: Basi shqyrtohet në komision, basi dëgjohen palët, masi bëhet procedura legislative sipas rregullores, thotë: Raportet shumëfishohen dhe u shpërndahen deputetëve dhe Këshillit të Ministrave të paktën një javë para datës së shqyrtimit projekt ligjit në seancë plenare. Pra këto raporte duhet të ishin shpërndar të paktën një javë nga pasnesër që duhet të miratohet. Pra të paktën të njëjtën e kaluar duhet të ishin dorë deputetëve, gjë që nuk ka ndodhur sepse ja u them edhe një herë, ne nuk kemi miratuar ende kalendarin ku këta kanë përcaktuar që seanca do të jetë për miratim pasnesër. I thash të gjitha këto detaje që ndoshta janë edhe më shumë teknike se sa politike, por për të kuptuar që bëhet fjalë për shkelje flagrante të katër neneve të rregullores kuvendit. Rregulloria e kuvendit është një ligj, rregulloria e kuvendit është mënyra se si
garantohen të drejtat e opozitës, të drejtat e qytetarëve brenda procesit legislativ dhe organit më të lartë siç është kuvendi në përfaqësimin e qytetarëve. Akademiku Fuga ka 1000 aula për të shprehur mendimin e vet. Jam shumë e sigurt që të gjithë televizionet janë të hapura për ta dëgjuar. Biles kanë këshëri për të marrë mendimin e tij, por nuk është çështje se ku do të flasi profesor Fuga. Çështja është që të zbatohet rregulloria dhe të vi brenda komisionit përgjegjës, sepse kemi ne nevojë, ligjvendësit kanë nevojë të dëgjojnë palët e interesuara sipas rregulloreve të kuvendit për opinionet e tyre dhe për shkeljet që kanë gjetur pikërisht në këtë projekt ligj që i vjen kuvendit me porosi. Në çdo vend tjetër të botës akademikët do të luteshin që të merrnin pjesë në procesin legislativ. Akademikët ndonjëherë dhe mund të pagueshin për ekspertizën e tyre ofruar komisioneve. Kurse në Shqipëri ndodh çudia që akademikët e kërkojnë, rregulloria e lejon, kryetaria e kuvendit e konfirmon dhe del një person që ka konflikt pastër të interesi, që është propozuesi i atij ligji dhe thotë unë do ta ndaloj dhe vendos që do të kaloj shumë shpejt. Pra vetëm pas 2 ditësh në seancë plenare. E denoncoj fuqimisht, sot pas pak minutash nis mbledhja e komisionit, uroj që media ta ndjekin dhe ta transmetojnë gjithë diskutimet në komision, edhe një herë dua ta nënvizoj për ta mbyllur. Kur bëhet fjalë për procedur, bëhet fjalë një lloj për shkeljen e të drejtave dhe detyrimeve që kanë qytetarët ndaj institucioneve dhe institucionet ndaj qytetarëve. Pra në këtë aspekt jemi duke shkelur ligjin, ky institucion duhet të ngrihet në lartësinë e duhur, kryetaria e komisionit ka kompetenca të jashtëzakonshme për ta ndaluar këtë dhe uroj që të veprojë në zbatim të rregullores. Ne deputetët e opozitës po ashtu kemi kompetenca për ta ndaluar këtë dhe për të vënë në vend atë që kërkon rregulloria e kuvendit. Nëse keni pyetje, dua t'ju falenderoj, ishte kënaqësi.